është çelur në galeri Nikolet Vasia, ekspozita 2 e piktore Zegjine Bejaj Naçi. Kjo ekspozite quajtur Mrekullia lapsit përmban 65 punime në grafik, akuarel dhe bojra vaj. Punimet e kryuara me laps ishin figurat më të shquara të kombit, por Piktorja kishte sjellë për publikun edhe punime të natyrës, lule si dhe peizazhe duke I dhënë jetë me shumë ndryshmëri në ngjyrave. Naçi thotë se për këtë ekspozitë është punuar me intensitet të jashtëzakonshëm, duke përdorur teknikën e grafikës për jetësimin e figurave të njohura shqiptare. Duke u nisur nga ekspozita e parë që e kam hapur në 2017, jam bërë gati 4 vjet, nga 2017 deri në këtë ekspozitë, 4 vjet punë intensive e jashtëzakonshme, me një vullnet të jashtëzakonshme, kam arritur 65 vepra arti në këtë ekspozit. Në teknikën e vajt, akuarelit dhe grafikës. Po për mua më shumë rëndësi ka, që më tërheqë më shumë nga gjitha këto, është grafika. Mrekullia, që e kam tituluar Mrekullia e lapsit. Mrekullia e lapsit është të këto figura që kam mbrapa meje. Figurat më të njohura shqiptare. Artistja shprehet se ende pa çelur ekspozitën, publiku ka treguar interes për ta parë dhe ajo bën me dije se kjo ekspozitë do të qëndrojë e hapur për 12 ditë. Para se të hapja, unë do të them pa çelur, njerëzit trokisin për xhama, pa e hapur akoma ekspozitën. Thoshi kur do ta hapësh këtë ekspozitë sepse u tërhoqi shumë portretët kanë tërhequr shumë. Do më bardhëzi. Grafika gjithmonë ka qenë e pëlqyer edhe në ekspozitën e 2017-s. Ekspozita ka filluar domethënë në 1 në dorë, edhe do të zgjas 12 ditë. Ekspozita dytë personale e piktores Zinxhine Naçi ka ngjallur Këshërinë Ardash dhe Dursak, pasi në të janë njetësuar personazhet më të rëndësishme të historisë shqiptare.